të mbledhjes. Keni procedurale të funksionimit asaj dite, po jo për përmbajtje në thel të procedurë verbali. Zoti Baci, po. Bat, i keni. Zonja kryetare, gjithmonë për proces verbalin. E ojtje kaluar ishte një seancë e turshme. Ajo që u përsërit tu, u tha dhe nga Zoti Bardhi që ju i thoni që nuk kini vretje proces verbalin, në fakt, gjithë proces verbalin nuk duhet kaloi. Ishte një votim që nuk ka ndodhë ndonjëherë në parlament. Disa deputet edhe tuaj, kolegë të mazhorancës, unë gaturuan, disa në dhirën kartonin e kujt, disa të verdh, disa jeshilin, nuk dini se çfarë ngrinin, dhe nuk e di se çfarë ligje miratuat. E para, e dyta, në atë seancë, ne kishim bërë një kërkesë për mocion me debat me kryeministrin. Në fakt, ju nuk dhatë fjallën, e kalua seancën në një rëmuj totale, dhe në atë rëmuj totale, me njëherë, u mundua të kalonit një të njoftimet për jashtimin e 4 deputetve të opozitës. Për jashtimet e 4 deputetve të opozitës, ku jashtuat numrit dhe 5 deputetve të tjerë të përjashtuar më parë, me anë të një poste, që një postier ju sjell një urdhër të ramës. O zoti Baci, po ku është proces verbal këtu? Atëherë se e miratuat dhe këtë dhe është pjesë e proces verbalit. Dhe 5 deputetët, unë nuk e kuptoj, ne ishim 15-20 deputetë tu. Ata 5 deputetë, do doja të dija, zonja kryetare kuvendit, si përzgjodhet për t'i përjashtuar, qëfar kriteresh përdoret që duhet përjashtuar? Nuk doni Sali Berishën, kryetarin e Partisë Demokratike të Shqipërisë, këtu në parlament, për këtë punë e bënë, se nuk përballen i dot. Thrisi kryeministin të vi këtu, për atë problem, për atë skandal, ndërkontar, të turpshëm, të pa imaginuar ndonjëherë, dhe të përballet me opozitën. Me gjithë deputetë opozitës, ata që janë ulur aty, ne kemi ulur këtu, pra me gjithë opozitën duhet të përballet këtu. Kjo është dhe çoje seancën, atë që thanë pak më parë, po e përsëris përsëri zoti Bardhi, ajo seancë nuk duhet pranuar, nuk është seancë e rregullt, duhet anulluar, ato ligje duhen votuar përsëri, votoni ju përsëri, po votoni në bazë rregullit, absolutisht. Pra, parlamentin ne keni kthyer në një parlament çesharak, e keni privatizuar, e keni kthyer në noter të kryeministrit të qeverisë dhe ju lutem shumë, shumë herë jemi përballur bashkë. Baci e kam bjellin, Luan Baci, ta mbash më në mirë. Ju faleminderit. Zoti Saliani për procedurë dhe më pas Jorida Tapaku.